Fermierët në Devoll të Korçës kanë protestuar duke fikur zetorët për të kundërshtuar rritjen e kostove në sektorin e bujqësisë. Ata thonë se shtrëndimi i naftës si dhe dyfishimi i çmimit për disa plehëra kimik ka bërë që ata të jenë përballë falimentit. Si përballojmë dot, që çmimet janë shumë të ulta të prodhimit që shitet, kurse këto ngrihen çmimin e naftës, ngrihen plehrat, janë ngritur aq shumë sa asnjë dorë plehë. Asi dorë prej nuk ka hedhur njeri në prodhim bujqësore. Nafta arvaj me 2.000 leka. Për plerat, një kuintal daf vajtën 160.000 leka. Me se do t'imajmë ne pa shitur prodhimi, modët nga kanë ngelur të gjitha. Me se do jetojmë? Me se do jetojmë. Disponoj 32 lym toki, martë kamtimet dhe me qira. Në yri kjo qeveri e nderuarë me premtime. Ku janë premtimet? 4 vjeçarin e pare. Ku është 4 vjeçari dytë? Ku është 4 vjeçari tretë? Kryesonet marë mandat e 4. Na i marë në kurën, po na i marë. Një kuntal ka qenë 39.000 leka të vjetra. Momentalisht? Momentalisht ka kaluar 110.000 lekshin. Atëherë si mund të bëhemi neve me oreksit, punojme t'i punojme ato toka me ato çmimet atila. Nafta? Nafta sa ka shkuar? Nafta arrivi 2.000 lekshin. Është një gjë katastrofale për neve. S'mund të investojmë më në atë drejtim neve. Në mbështetje të tyre ishte edhe kreu shoqatës së mbrojtjes së konsumatorëve. Sipas Ervin Resulit, qeveria e ka lënë sektorin në mëshirë të fatit. Një vëmendje jo ndaj bujqësisë edhe blegtorisë. Dashur pa dashur do t'i nxjerr fermerët nga tokat e tyre dhe nga serrat e tyre, por do gjenden rrugëve. Sot që ne flasim, bujqësia dhe blegtoria gjenden në kushtet e mbijetesës. Mos harrojmë ndryshimet fiskale që u bën në nëntor. Kanë rritur çmimin e inputeve bujqësore, farave fitanëve, edhe të plerave kimik. Ai shkon më tej kur thotë se dega e blegtorisë është sot në kufin të mbijetesës, ndaj edhe tregu po përballet me produktet e importit. Prodhosh edhe të punosh në bujqësi apo të mbijetosh bujqësi është bërë shumë e vështirë. Midis falimentit edhe protestës po zgjidhim protestojmë. Teksa të gjithë degët e ekonomisë në vitin 2021 ishin me rritje, i vetmi që nuk reflektoi këtë trend ishte bujqësia, e cila sipas të dhënave mund të konsiderohet si një sektor në anemi. Ndërsa ky vit ka nisur me shtrëndime të ndjeshme të çmimeve, çka do të thotë se parashikimi për 2022-shin mbetet i zymt.